kemi një qeverisje e cila është vendosur kundër interesave të Shqipërisë dhe Shqiptarëve. Edi Rama në njërë qartë ka kryuar tashmë një klan qeverisës i cili nuk i shërbën më qëllimeve as të majtës, as djatës, as rilindjes, as një qeverisje normale për po i shërbën thjesht dhe vetëm interesave korruptive të një klanit saktuar. Edi Rama është vendosur dhe kundër në mënyrë të qartë, kundër rrugës dhe integrimit e Europian në Shqipëris. Pra që zgjedet e datës 25 pril nuk janë thjesht zgjedet politike por janë zjedhe me rëndësi shumë të madhe komtare. Ne duhet të regojmë në zjedhet e 25 prilit që shqiptarët përfundimisht kanë vendosu që ti rikëthejnë qëllimeve tyre të mëdha. Qëllimeve i madhë që ne kemi është të abëjmë Shqipërin një vëndë e Europian. Ta antarësojmë Shqipërin brënda 4 vjeqarit arqëm në Europë në bashkuar. Kur ne toshim të abëjmë Shqipërin vëndë antartë në atos, shumë toshim që është e pa mundur, ose shikoni si një premtim bosh, por e bëm atë falë reformave dhe është e rëndësishme të kemi në qeverisje cila lufton për ndërtimin e institucioneve, funksionimi normal të shtetit, të ketë reformat të tëla ekonomike, reformat të tëla cilat i shërben interesat e të qytetarve, në përputhje e më kërkesat e bashkimit e Europian, dhe unë kam bine që brënda një mandatin e mund të bëjmë i vëndantar i bashkimit e Europian. E vetë mënyrë për të athyër të keqen është kur të mire të bëjmë bashkë. Pra duhet që pjesa e mire shëqërisë shqiptare, të bashkohet për t'i dhenë fund skeqes. Në duhet konceptojmë një qeverisje ndryshe, një qeverisje e cila s'jel në plantë parë qytetarë dhe je blerë qytetarëve. Jo vetëm duke respektu o lirin e tyre të votës, të drejt në tyre për të vendosur, po për t'i dhenë mundësi që të gëzoj gjithdo lojtë të drejt dhe lirie, një shtetë funksional, një shtetës drejtës, një shtetë europian. Ne duhet pa t'i të nëzirëm një trup konkuruse parlamentare dhe një trup qeverisë se cilat nga njërës të rinjë, njërës profesionistë, brënda dhe ashtë Shqipëris për ndërtuar një qeverisje sa më përfshirëse. Një qeverisje e cila duhet pa tjetër të zhvilloj mëtej interesat tona si qytetarë dhe interesat tona komtarë.